12 prill 467, Perandori Leoni I parë shpalla Themius, perandor roman të perëndimit, me mision për të rivendosur kontrollin mbi krahinat e humbura të Afrikës dhe Galisë. 12 prill 1633, fizikanti, filozofi, astronomi dhe matematikani italian Galileo Galilei, I cili konsiderohet edhe si baba I shkencës moderne, u akuzua dhe u shpall heretik. 12 prill 1849, astronomi italian Annibale de Gaspari zbulon Hygiean, një nga asteroidet kryesor në rripin kryesor të sistemit diellor. 12 prill 1944, Itali, mbreti Vittorio Emanueli III I Italisë njoftoi në radio dorëheqjen e tij, duke e lënë postin të birit. 12 prill 1945, Harry Truman fillon mandatin e tij si presidenti 33 I Shtetit të Bashkuar të Amerikës. 12 prill 1961, Bashkimi Sovjetik, kozmonauti Yuri Gagarin u bë njeriu I parë në hapësirë duke udhëtuar në bordin e sondës hapësinore Vostok dhe duke qëndruar në orbit për rreth 108 minuta. 12 prill 1975, Lufta e Vietnamit, ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kambodxha evakuoi pjesëtarët e stafit të saj për shkak të rrethimit të qytetit. 12 prill 1981, Shtetet e Bashkuara të Amerikës u bë lançimi I parë I Space Shuttle. Space Shuttle Columbia ishte pjesë e misionit STS-1. 12 prill 1995, Itali, pezullohen publikimet e gazetës së përditshme La Voce, e themeluar dhe drejtuar nga Indro Montanelli, shkak për këtë u bë mungesa e interesit publik dhe borxheve të akumuluara. 12 prill 1997, pretenduesi I fronit mbretëror të Shqipërisë, Leka I parë u kthye në Shqipëri pas 58 vitesh qëndrimi larg vendit. 12 prill 2003, Hungari, zhvillohet referendumi për antarësimin në Bashkimin Evropian, ku ka një pjesëmarrje rreth 45% atyre që kishin të drejtë vote dhe 84% e votuesve votojnë në favor të hyrjes në Bashkimin Evropian.